Ministri i Libisë së Industrisë Hasan Aldroj u shëlluar për vdekje gjatë një vizite në qytetin e tij Sirt. Zyrtarët bënë të ditur se ministri është shëlluar nga personat armatosur ende të pa identifikuar pranë një tregu. Kjo është vrasja e parë një antari të qeverisë së përkohshme të Libisë. Autoritetet ruse lajmëruan të dielën për arrestimin e 5 antarëve të një organizate terroriste në rajonin të rrezuar të Kaukazit të Veriut. Arrestimet u kryen 300 km në lindje të resortit të Soçit në detin e zi, ku muajin e ardhshëm do të mbahen dhe lojrat olimpike dimërore. Rusia ka blinduar zonën pasi shqetësim për Moskën i ka shtruar militantët islamik. Izraeli ishte dielën në një ditë zi e kombëtare në nder të ish kryeministit Ariel Sharon, i cili ndroi jetë më parë gjatë javës në moshën 85 vjeçare. Sharon ndodhej prej 8 vitesh në gjendje komë në një spital të Izraelit, pasi ishte goditur nga një hemoragji cerebrale. Për izraelitët, Sharon është një prej burrave të shtetit që ka meritën kryesore në konsolidimin e shtetit të tyre.